disa njerëzve të tjerë dhe natyrisht unë kam bërë pjesën time, por më duhet të vlerësoj në mënyrë shumë të posaçme Senidën vetë, jo për t'i kthyer atë fjalën e mirë, por sepse realisht edhe prania ime sot këtu është rezultati i kërcënimit direkt që i bëri Senida zyrës time, duke abuzuar me lidhjen e vjetër që ka me asistentet e mia, edhe të cilat më thanë që atje duhet të shkosh patjetër sepse Senida ka thënë kështu. Tani se çfarë ka thënë unë nuk ja u them juve. Ndërkohë që dua të falenderoj po ashtu edhe Delinën për punën e saj pasionante në raport me këtë botën e vogël por shumë të madhe të inovacionit dhe të njerëzve që merren me inovacion. Është një përpjekje që Delina e ka nisur si ministre e sipërmarrjes dhe që tani sigurisht do ta vazhdoj dhe do ta çoj më tutje si ministre e ekonomisë dhe inovacionit dhe sigurisht dua të falenderoj Lindën Kaçanajin, drejtoren e Akshit, që është edhe, si thua, flamuri i kësaj përpjekje, një përpjekje që ka nisur me flamurin të vendosur në një varg të vogël që ishte Akshi i asaj kohe dhe që tani është bërë një anije e cila vërtet na nderon, por edhe na motivon dhe na frymëzon pasi shohim se sa shumë mund të bëjmë akoma. Nuk dua t'ju lodh me një fjalë të gjatë, as do të marr kohën tuaj për t'ju treguar se sa shumë suksese kemi arritur duke lexuar gjithë të fjalimin që kam këtu, por dua t'ju them që ne kemi rënë dakord brenda nesh të çojmë përpara procesin duke hapur dyert e qeverisë për të gjithë inovatorët dhe duke krijuar një hapësirë të përbashkët me bërtham Agjencinë e Ekselencës që ne kemi krijuar para pak kohe dhe të cilën do ta vëmë në dispozicionin tuaj dhe të gjithë inovatorëve. Kjo do të thotë që duam që startupet, inovatorët të kenë mundësi të aksesojnë institucionet dhe duke aksesuar institucionet të kenë mundësi të shohin nga afër problematikat, por edhe të shfrytëzojnë të dhënat e tyre, të shfrytëzojnë statistikat e tyre, të shfrytëzojnë të gjitha të brumë që pastaj është baza e zgjidhjeve përmes inteligjencës artificiale dhe krijimit të modeleve të inteligjencës artificiale. Tani besoj që duke bërë këtë do të ndodh ajo që ndodh gjithmonë me këtë sektor, me këtë fushë, me këtë botë, që do mësojmë shumë gjëra të reja nga njëri tjetri dhe që do prodhojmë produkte të reja. Ne kemi sfidën të krijojmë një akselerator shumë fuqishëm në mbështetje të ministres son
të inteligjencës artificiale që është vetë inteligjencë artificiale, dhe natyrisht që ky akselerator do të bazohet tek ju, tek kapitali njerëzor që ne kemi brenda Akshit apo brenda agjencisë së ekselencës, dhe me këtë sinergji do të mundohemi që çdo njërit nga institucioneve qendrore ti zgjerojmë trurin me inteligjencë artificiale. Ky është plani. Ndërkohë që këtu më thanë që janë 161 ide të paraqitura, është bërë një seleksionim paraprak, do vazhdoj një garë tjetër në dijenin time dhe në ndërkohë njëri do të shpërblehet me një vajtje në Finland për të marrë pjesë atje në një nga këto betejat që zhvilloni ju me mullinjtë e erës. Nuk di çfarë të shtoj më shumë për të mos u marrë kohën, se kam shumë gjëra për të thënë, por di që kam shumë besim, kam shumë më tepër besim se sa që mund ta mendoni ju dhe sa që mund të duket, dhe një gjë është e sigurt, kam më shumë besim se të gjithë tjerët që juve mund të takoni,